do të vijojmë tani me një tjetër bisedë interesante, e cila do të na çojë në Gjermani, aty ku jeton Igli Schroeder, a jeton prej vitesh në Gjermani, njihet si fenomeni i TikTokut, apo mbreti i TikTokut. Për faktin, sepse jo vetëm që ka mbi 5.5 milion ndjekës në TikTok, është futur si sipërmarrës në biznese të ndryshme, shumë i suksesshëm, shumë i njohur dhe sapo ai hyn në TikTok i bashkohen me mira ndjekës me të cilët organizon sigurisht, ja kjo është faqja e tij, shifeni edhe për korrektësi se sa pëlqime ka, mbi 11 milion dhe 5.5 milion ndjekës. Shik bashkëpunimit me Clevio King edhe me shumë personazhe të tjerë. Më ndimoni pak me cilët janë në këto bashkëpunime dhe komunikime, Hozaku po më thonë, po, me këtë ka patur më së shumë ti sukses, a i reklamon vazhdimisht punët e tia, bizneset e tia, është nga mbiemri ti, po do t'a pyes, sepse ka një mbiemër Gjerman, dhe duke u fokusuar dhe i motivuar pa dyshim në punën e ti, ka dhe një histori për të ndarë se si a i është bërë pjesë e TikTokut. Pra, si ka lindur e gjithë kjo, pse u përfshi në këtë, le themi, industri të madhe tashmë, duke patur parasysh edhe shumë emra dhe personazh të tjerë të cilët janë bërë shumë të njohur, shumë të famshëm edhe përmes TikTokut, duke patur parasysh reagimet e shumta ndjekësit e tij, ne po bëhemi gati për t'u lidhur me Iglin, por ai ende nuk po përgjigje, duke patur parasysh edhe kohët dhe gjithkohon që është në lëvizje në shtete të ndryshme ku ka biznese, është sipërmarrës, ka një fuqi të madhe punëtore, të cilën ai administron bashku me familje, me kolegët e ti, dhe pa dyshim kënesia është që Igli të na shprehet se si ka arritur të jetë kaq i suksesshëm dhe kaq i njohur në TikTok, duke patur parasysh se sa me vlerë dhe sa me potencë të madhe është pikërisht kjo faqe e ti. Dhe aq më tepër ku ka ndjekës të shumtë dhe që është një shqiptar që komentohet edhe jashtë, jo vetëm në Shqipëri, ndaj dhe në bëm kurios ta njohim Iglin, kush është ky person, kush është ky shqiptar i cili është duke bërë namin, siç themi ndryshe, si fenomeni i TikToku dhe pse ai e zotëron kaq mirë TikTokun sikundër edhe bizneset që unë përmenda. Më thoni nëse e kemi Iglin në këtë lidhje. Igli, më thonë që je vetëm si zë, regulojmë edhe figurën dhe përgjigjemi. Të përshëndes, drejt për së drejti. Unë e kam të hapur figurën, po më gjatë edhe në përgjigje. Ja, do ta rregullojmë, do ta rregullojmë. Shiko, të bëra një prezantim të gjatë të gjerë, i thash të gjitha, kështu që nuk e di çfarë do më thush ti. Unë them edhe më shumë që unë jetoj që afërsisht 20 vite në Zvicër dhe në Gjermani. Unë kemi një disa firma shumë të fuqishme sidomos në Zvicër. Ne merremi me imobiljet, imobiliare të gëshitur në gjithë botën. Në gjithë botën kemi faqen më të madhe të Luxury Estate, që i shfrytëzon gjithë firmat më të mëdha që ekzistojnë në gjithë botën, nga 1 milion e lartë shtëpiat ose apartamente që shiten, dhe këto i fusin kë firma jonë duke i shitur në përmjet anës tonë. Gjithashtu, unë e kam hapur TikTokun në një ko nuk e dija e dëgjoj dot, nuk e dija më dëgjoni? Të dëgjojmë shumë mirë, të dëgjojmë shumë mirë dhe jemi edhe me figurë, jemi shumë mirë. Do me thënë, disa herë, kur hapa TikTokun para 5 viteve, e një pijinë... Për 5 vite ti ke bërë 5 milion ndjekës. 5.5, se luze mos 5.5, po më falë, jo, absolutisht, asë një ndjekës. 5.5 milion ndjekës, si ke arritur? Dani, e para ka qenë kështu, unë një pijim jeton në Tiranë, edhe 13 vjetë, dhe duke lujt me shokët e vetë, më thamu, a kamu si taj atat me qosh në një dhuratë, se unë lujt me ta shokët e mi, po gjithë mund e umlojnë. Po i thash, okej, thash, regjistroj, po nuk disë të bëjt, dhe shumë s'kam TikTok, nuk e përdo TikTokun. E më thasë, u ta regjistroj, ma regjistroj visa kartë në timen, edhe duke hyrë dhja 2-3 dhurata, i bëra dhe diku 1.000 followa, se duhet me i pas 1.000 followa aty, që më fut edhe live. E të hajde me mudaj e futu i dit live. U futu i dit live aty, hajde të tarë mëngjesin, nuk e nga mëngjesin, kaloj një person aty dhe më tha mua tha, e dit që ti tha, kjo është shtëpia ime këtu tha, kjo është ndërtesa ime, duke nga mëngjesin aty, kjo është ndërtesa ime tha, edhe dit tha që ti tha, u bëhë që 20 minuta duke follow, ti ndalonë në jemë dhe mua. E këtë meme, e ka marrë t'i kush me TikTok dhe e ka postu. Këto video ka arritur 78 milion aufrufe,
që një person i paska thënë, i kishë shkoda një fuqish, një firë fuqish, i paska thënë, se ti flet 20 minuta ke lokali i. A këtëm? Nga që jo bë kjo ka që famshme, unë të nesë në vota live, 11.000, 12.000 veta, 13.000 veta, dhe 25.000 veta live. Tha që fa ndodhë me mua? Të rëmbeu. Pastaj më vonë, Të po, të rëmbeu rëmbeu, kjo pjesë. pastaj u bë e më im, pastaj u bë si tip, si një person. Edhe unë një person, jam një i grishë, kërda bëjnës një person shumë i adaptushmë, në shumë nëra. Unë synoj, edhe ofroj ka poqët zajua në firmën tim, afton edhe unë jetoj për firmën tim, e tu jemi, edhe jam ndërtoj firmës, po unë edhe kam qefë njëzë më japë një gjërat dhe zidajuara. Të ko futën për TikTok, gjitha të më dhejnë, për thejme dhe për mene dhe emrave këto figua dhe famshme ti TikTok, duke më parë që kisha 20.000, 30.000, dhe kush e ti, si ka mundësi. E arrita me 3-4 vitet i bërës 5 milion follower. Dhe kort, me gjithë të biznese, me gjithë të ngarkesa, ku e gjenë kohën që rri gjithë ditëm, sa orë rri në TikTok? Me të ndërë, rri shumë TikTok, është vërtet. Ka shumë vërtet, edhe firma, më thomë gjithë ndërë, në qësë nuk të gjejmë ku jetë ti, të shofin TikTok. Unë të rritë gjithmonë, kam mështë 7-8 orë, 7-12 orë TikTok. Wow, ja ke parë ajrin i bje igli, apo jo, të jep të ardhura TikToku? Po, shumë e drejtë, shumë e detajuar, dhe TikTokut Sa gjeneron, sa për shembull një shifër? Sa Një merriti? shifër dhe në muaj arrin diku këtë 85.000 euro. Edhe një herë më? 85.000 euro. 85.000 euro fiton nga TikToku? Po. Po si arrin? Arrin sepse bën lojra, futesh live, këto video që kam unë kam arritur 20 milion, 30 milion videot, e tani ka apo TikTok i creator, që janë këto creator, marrin lek, marrin edhe nga këto aufrufe, nga këto like-at, nga gjitha marrin lek nga TikToku. Natyri 50% të dhe lekve që i marrin ne, 50% me TikToku, është vërtet. E kuptoj, po prandaj ti qenë ke mbreti TikTokut. Fenomeni i TikTokut. Nuk ka thiu edhe menaxherin me TikTokut, se kam menaxher tim me TikTokut, edhe më ka thënë tha, e di tha ikri shkoda tha që ti tha më ke më shumë follower se Cristiano Ronaldo dhe Messi. Ti thua se pas ka Messi. Messi ka tha 2.8 milionë, ti ke 5.5. Si ka mos thënë tha, ç'a bën ti tha? Plus ne kemi firma pas ke kaluar more të gjithë. Po mirë tani bashk me bizneset e tua si sipërmarrës, bashk me TikTokun, sa të shkon muaji më Igli? Muaji më jor, gjithmonë me gjithë bizneset e mia shkon diku deri në 300.000 euro. Ua, po çfarë i bën gjithë këto parati? Po i shfrytëzojmë, investojmë. Dhe për shkakun kemi firmën tonë që Bonello Cucinelli, ka firma jonë shumë e madhe. Aha, e biznesit tënd. A ke menduar ndonjëherë të vish në Shqipëri të investosh këtu? Me qënë se ke ka shumë të ardhura? Unë kam investuar në Shqipëri, kam bler disa apartamente në Durrës, apëton, kam bler disa apartamente në Durrës, edhe familia ime aty jeton, apëton, jeton në Tiranë dhe në Durrës, apëton, edhe djetë edhe në ajime së të mëgjesë, duke pje kafe mëgjesë ta, djalin ta po pi kafe më ndoj për ty ta kur do vishë, ta se mbarova, ta se shofë, ta se vetë në shofë në TikTok, e shtë dhja me ma dhe në botë. Po ta je bërë... A i shkosa kalon ti? Full time, një punë full time e ke. Në naime duke më pa natë, të natë ditë, të flenoj jetë i djali im të, flenoj jetë të thot, gjithmonë TikTok. A ka mundësi të... Po me vërtet, a lodhesh ti ka i shumë orë në TikTok? Shiko, është një gjë, edhe lodhesh, po është një gjë, ku ke njërës të dashur, Le që qa pyës edhe unë, të fitosh a i shumë në muaj, jo më lodhesh që shkim atë punë. Edhe sakrifica, ku i thonë, sakrifica, në qësë sakrifica, konfesohet me të ardhura, i knaqë e të apështë. Rri edhe më shumë orë. Më bëri përshkipje në bjemri, je... Ta dëgjojmë bjemrin, kam bjemrin i këti lapi, për pare kam pasur. Unë kam, kërë kam adhën Gjemaninë, kam artua një gosë zviceriane, shumë të pasur. Të pas kam dikë paraja gjithmonë. E ka pas bjemi në Shkoda, dhe u martun, edhe kur ndam pa 5 vjetë, ajo mi ka dhënë 7 milion euro, mi ka dhënë si kontrat, si upfindung, si themin e në Shqipë. Të pas ka bekuar, pas ka qënë me dorë të mbarë. Me dorë të mbarë. Të ka dhënë bjemrin, të ka dhënë gjithë të euro. Bravo, ka qenë zoti me të letë, këdo të mbarë, pa tjetër. Me fat, me fat. Igli, kur t'jesh në Shqipëri të presë në studio, të flasim me dhe pak më gjatë, që na ikën minutat. Pa tjetër, më falë dhe kam dërmën të vi për vitëri, do vi pa tjetër, sepse së të mos këtë apostoj këtë video në ke faqe ime, të shkoj 20-30 milion aufru. Pa tjetër, në bëjnë qik edhe ne në TikTok. Dhe i bërë e kam pat tjetër. Edhe gjithë mund të dhe këtë faqe ime, dhe e bëja të ke bio dhe e fut report të fao. Bukur fort, falenderoj shumë. Duroj shumë suksese. Të presë kur të vish në Tiranë në studio. Pa tjetër, edhe që kemi shqie në bukur në të dyqë, me këshu brown, unë i kam shumë qef të gjithë brown.
Faleminderit shumë, të uroj ditë të mbarë. Miru pafshim, të uroj gjithë të mirat. Ne shkëputemi, shjemi nesër me Reze Dielli. Vazhdoni të qëndroni, është edicioni informativ dhe programacioni Report Televizion. Miru pafshim.